Lirinë të plotë e kanë vetëm besimtarët, nuk i tuten askujt vetëm Allahut, nuk shpresojnë prej askujt vetëm Allahut, nuk bojnë kërkesë dhe ankesë vetëm tek Allahu. Janë ata të cilët e kanë zemrën me një adresë, ndërsa ti sa adresa i ki, s'po di në para zgjedhjeve me cilën parti ti të bona. Vleni be gjithë ardhe është më po thojnë si zor e ka. A dal në tonë, a dal kiton, a të ba me të bona me ketë, a të bona me atë, pra vllea të ndrysh, zemrën e shpërndan, ndjenja të ndryshme, megjithatë Allahu azze ve xhel tha lidhu me Zotin tanë, ai të mjafton ty, ai të përzgjedh ma të mirën tane që të ban, ai është i cili të lartëson, ai është që të furnizon, Ai që të ka dhuru jetë, ai që mbikëqyr jetën tane, ai që të rregullon fëmijët e tu, ai që të rahaton shpirtin dhe zemrën tane, ai i cili të pranon edhe ai që të gradon, ai i cili të jep xhennetin Allahut azze ve xhel.